Jemi rikthyer në studio të dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë do të flasim për një 35 vjeçar që ka humbur çdo kontakti me familjen në 2001. Është nisur drejt Greqisë dhe kam fjalën për Geraldo Dautin. Me mua në studio është baba i tij, zoti Tomor. Mirëmbrëma dhe mirëserdhe në studion ton. Mirësugjetëm. Për herë të parë do prezantojmë historinë e djalit tuaj. Por fillimisht do ndjekim një material që ka përgatitur kolegja Elda Lamia dhe rikthehemi në studio. Për familjarët nuk kishte arsye të shkonte në emigracion. Të dy prindrit ishin mësues dhe punonin shumë për dy fëmijët, që ata të mbaronin shkollën dhe të mos mungonte asgjë. Geraldo Dauti e kishte ndarë mendjen për të kaluar kufirin. Me të mbaruar shkollën 8 vjeçare bashkë me një fqinjin e tij, tentojnë të kalojnë kufirin drejt Greqisë, por pa vënë dieni familjet për planet e tyre. Asokoi çifti Tomori edhe Nasibe jetonin në Sauk të Tiranës, pasi ishin shpërngulur nga Erseka në vitin 1995. Me të mësuar mbi planin e të birit, prindrit alarmohen ndërsa bëjnë denoncim në polici. Ndërkohë që dy të rinjt ishin kapur nga policia në kapshticë dhe kthehen. Iati Tomori flet me të birin, duke i sqaruar se nuk ishte arsye për t'u larguar dhe se do t'i plotësonte familja çdo nevojë që ai kishte. Por Geraldo nuk u mjaftua me kaq. Ai nuk hoqi dorë nga plani i tij për t'u larguar përsëri në Greqi. Kishte filluar të mesmen aso kohë kur nga një djalë i shkëlqyer me mësime, ai kishte në mendje të njëjtin plan. Emigracionin. Një ditë para se të largohej, i pati pohuar të atit se do të nisej drejt Greqisë. Pavarësisht mos aprovimit nga familjarët, Geraldo e kishte marrë vendimin e tij, kur kishte lënë edhe një letër sqarimi. Tentuan ta ndalonin në çdo mënyrë, por Geraldo zgjodhi ditën e Pashkës për t'u larguar. Kur prindrit dhe motra nuk gjendeshin në banesë, mes ditën e 13 prillit të vitit 2001, ai u nis. Atë ditë të fundit jati, Tomori e para sërish të birin nga autobusi, por nuk mendoi atë çast se ai ishte nisur për të mos u kthyer më. Geraldo rrugës tek zogu i zi kishte takuar edhe një mikun e tij, të cilit i kishte pohuar se po shkonte të takonte një shok, ndërsa në banesë kishte lënë një shënim. Porosit që mi lati kreva, po iki në Greqi jo me shokët e lagjës për me dikë tjetër, jo në këmbë për me makinë. Të nesër me familja mëson se Geraldo ishte nisur me një djalë që quhej Klodi dhe me dy fqinj. Ata kishin kaluar kufirin me Greqin, pas afro 4 ditësh. Dy nga djem treguan se i kishte kapur policia dhe, para kësaj, Geraldo ishte ndarë më herët prej tyre. Nga ky moment, nuk dihet më asgjë për fatin e të rriut 35 vjeçar e Geraldo Dauti. E nisim bashkë intervistën, zoti Tomor, me datën 13 prill të vitit 2001. Çfarë ndodhi me Geraldon? Atëherë Odeta uri me për emisionin. Të falenderoj. Ju falenderojmë që e morët në konsideratë kërkesën tonë. Neve kemi ardhur nga Erseka në vitin 1996. Gjithmonë dihet që për një jetë më të mirë, për një jetë më të mirë. U sistemuam diku aty afër sanatoriumit me brenda të gjitha rregulla, me shtëpi, me punë, me të tjera. Çunin e sistemuam dhe gocën në shkollë të Ismail Qemali. Ishin shumë mirë. U munduam të bënim më të mirën gjithmonë për të investuar për fëmijët. Dhe Geraldo ka qenë një nxënës me nota të shkëlqyera. Me nota shumë të mira dhe si çuni, si goca, i me shoqe filloi të çonte në gjuhën tuaja. Në kurse plus private. Shkollë, në kurse private, plus shkollës, merrishin edhe me kurse private. Mirë po gjërat sa vini po ndryshonin. Geraldi kupton të pak më tepër se ishte meritur nga goca dhe shikon të si ishte jeta dhe si ndryshon të jeta. Dhe pam, filloi sikur po mërzitej të shkolla të Ismail Qemali, po mërzitej në presioni. Ka qenë vit parë. Në vit parë gjimnaz. Vit parë gjimnaz. Një adoleshent. Pa tjetër, na presioni i shoqërisë. Ne në base i kërkonin pak më tepër se ç'duhej. Në sjellje, në pasqyrimin, në mësime. Filluan shokët i thoshin mos merr libra, mos bëj kështu, mos bëj ashtu. Një moshë e vështirë në fakt. Shumë e vështirë. Adoleshenca. Jetë shumë mamaje, je. Deri diku e si mirë aty, me pak punën tonë dhe me Mbas pak kohësh, mos gabojmë, në viti 2019, tenton për të ikur në Greqi.
Pra, në vitin 1999, ai tenton për herë të parë. Për herë të parë, me një shokun e vet, komshi, me origjinë nga Bilishti, janë komshinë aty dhe ai kishte njerëz në Bilisht, i premton ai thotë, shkojmë bashkë, duke parë kushtet thua, duke dëgjuar informacion nga shokët, se si bëhet jeta jashtë, dhe shkon, shkon me atë shokun e vet, ka qenë periudhë dimri, janar, shkurt, nuk, kush e ka fiksuar, koha shumë e keqe, shkoj në shtëpi, më thonë, ka ikur Geraldi, thonë, kthem na puna, unë punoja në keshi me shoqen arsim. Shikoj unë, ti mera me të ketë, se ka ndruar jetë të shqetsuar dhe ti me shoqe, shkini thesh, po kështu shu ka ikur Geraldi në Greqi, thesh unë, mos u mërzitni se, me kë ka ikur, ja gjetëm adresën, interesojmë në mërmjet prindrëve të këti shokut, për t'i blokuar në Bilisht, i blokuan, thonë, ku do vini ju një të vejgjil, se shkjo, prisi më vonë, u bindën u këthyven, këthyret në shpidjali me turp. Si të kthej mund, si më kapën, unë s'du të isha këthyver, mua më rënda njështë, më qëfarë, thua më rëdjel. E përjetoj të situatë? E përjetoj jashtë mase, e këshiluam, edhe i me shokja dhe unë, i tha më rëdjel, në një djel të vetëm, kemi, i thot i me shokja, unë mësoj fëmijit e tjerë, e jo ti një qunë, të ta gjemi zanat, të të moj, mësë kime rak, si kur heshti, si kur u pajtua me këto këshila tona. E që mire dhe pako, filloj prapë, u mërzita në shkolla atje, thotë, ma ndroni shkollën, i themi në shkolla i Smeri Kemali, të gjitha shkollat kanë qenë të rregullt, dhe pa ka qenë e veçantë. Ajo shkolla ka qenë e veçantë. Në shumë pikë pamja, edhe sot kam dëgjuar, do me iqin në shkolla, tha, veç shkoj në shpion, thotë, do me iqin në shkollë, më sili afer të shpia. Po si e ka adhen, po mua më bezi shoqëria. Kishte probleme me bashkëmoshatarët. Me bashkëmoshatarët, i ben impresion, i ben. E lëvizim në fund se më thotë, i me shoqe, të talë e shkollën fare, thotë, pa e të lëvizim, e lëvizim. E lëvizim, pa e pam, e solëm aty, afer policisë ushtarake, ishin shkollë e mesme, e pam që nuk shkonte e mirë aty, se edhe periferi dhe të ardhur në rrethet. Ranga mësimet. Ndryshoj, ranga mësimet. Vim në vitin 2001. 2001, në datën 12 prill, mbas dite, kthejmë në puna, që kemi të mëzhditur. Shkoj të dhoma e gjej vetëm, i thënë, qërë përbën, si është puna? Thotë për unë do ikin Greqi, thotë mbush i sytë me lotë. Tani, folëm njerë, i thashon si burra, si shokë, se shokë, qërë këmë përbën, do ikin Greqi ti, që do ikin Greqi ti? Atjene kemi dy qunat e motrës, ishin atje ta. I thamë, ne thotë vidi, ku është në ata me pushime, thotë të ndimojmë, gjithmonë në formë për ta gënyër, jo për ta nisur, se ke shkollën në mes, si mund ta trikim. Jo, thotë unë do ikin, si do ikin shmë atjel, po unë do ikin me filanin, kom shi në këtu në lagje. Ata kanë shkuar herë tjetër, dinë rrugën, dinë gjuhën, dinë tënë, dinë ata. Në asë mënyrë i themi ne, nuk do të shkosh. Dhe zhbejmë, u munduan që të benim të mirën, me dajnë e vetë edhe i ka ndruar jetë, shkojmë të komshintë, të këta qunat. Dhe flasim, u themi, ju lutemi shumë, ju lutemi shumë, edhe me prindrit atyre qunave, ata qunat ishin pak më të moshuar në Geraldi. Ju lutemi shumë, mos në prishë punë. Ne nuk kemi ardhë, nuk kemi në ata. Ne i qunë të vetë kemi e një gocë. Të të bëjmë që është e mundur, të të arsimojmë, të të japim zanat, të të regullojmë së mirë ne, për ata kemi ardhur këtu. Ata si kur u bindën, heshtën, shkojnë në shtëpi unë, a ju më mërzitë, pse keni shkuar, pse u folët, unë e kam shokë, pse i bëhet presion. Gdhjetë e nesmëja, të shkoni në punë, i me shokja në punë, unë në punë, kisha ti mera me të ketë, i shkoj të dhoma, i thëmë, kërkoj të holla, për të shkuar, i thamë ne, mos, i nga trok të gjera, ne nuk e bëjmë të keqen me dorën tonë, nuk e të holla, mos u mundohë, nuk t'japim. Kur të vijë, i thamë, që një dajës, të të marje me vete, të të pajisi me gjitha regullet, shkojmë në punë, në më gjesë, po gjithë morë mendjen, unë me merak, baroj ora punës, lëvizim si shlëvizim ne me linë e Saukut, me ato busun, lësh punën, të rrugë Elbasanit ishte koqidencë, këthej kokën u si qikojmë neve në tortuar, e qikojmë duke lëvizur quni. Ora ishte 3-4 në vazdite. Dhe besoj kë ishte momenti fundit që e pe djalin? Momenti fundit. Kaloj në rrugë shumë, thashon, në normale, ka ardhur për blerdi qka, ose ka drëguar e ema, ose gjyqe, ose shokët. Shkoj në shpiu, në qikoj... Mungonte. Ta lërmuar, i me duke qarë, i me shokët duke qarë, që kini thashon, ka ikur gjerti në Greqi. Po mirë iku, ja bev zotin barë, thash, po dalet thash, unë e pashtë të rrugë Elbasanit, si është këpunë? Si e përmë, dhe mua, urgjënësisht, këthe umë rapë shkothën, lere qandën e që ke marë ushqime,
kthehem unë. Hipi autobusit, Tiranë, e gjithë kjo Tiranë, ku të të shikoni ku të gjenë, lëviza unë këte në linjate, në këto stacionet e pa mundur. Shkoj në shpijam, thërë mua, thërë shumë po. Si mund të gjenja unë, lëviza thërë gjithë ande po. Të shqetsuar, si çdo familje, si çdo prind. Këte herë nuk e dinit me kë ishte larguar, me kë person? Absolutisht. Vjen data 14, atë natë s'kish gjumë, jo atë natë, po dhe dheri sot. Ju besoj për këtë pjesë. Vjen e nesërmja, dëgjojnë me që kanë ikur, ata dy komshinë, dy çunat, kanë ikur me fugonat e Korçës kanë ikur për në Greqi. Me njeri, me shoqe, shkonë e interesojt dhe i pyesim neve, si, kanë ikur filani. Njeri që e ledi, thoshin, s'ka në si imrat, njeri Klodi. Si kanë ikur, po kanë ikur, tani thamë ne ka rrezik, do këtë ikur me këta. Të shqetësuar, prisim, bëm telefona këtyre nipërve në Greqi, të interesoshim, na informa qysha tek, njoftuam këtë na policia, njoftuam me pamundur. Mas të ka dhe ditë që ta komëshit, dy qunat këthejnë. Këthejnë edhe në thonë prindrit e tyre që i ka kapur policia dhe i ka këthyër me forcë. Shkoni me shoqe me njerë, i takonë dhe u fletë, do thotë, si është puna, pse u këthyët në kapi policia, thonë. Por e pranuan që dhe Geraldo ishte njësur në ata. Dhe thonë, po, Geraldi thonë, erdi me ne, po nuk në flishtë në bandë e kokën janë, se pse kishtë berë debat ju me ne dhe nuk në flishtë. Po të riku shkot me Geraldi dhe në Korçë, po pasaj, të vërtetën nuk e dim, thonë. Njërë thoshtë dhe shkoj këte, njërë dhe shkoj ande. Pra ishin darë brënda teritorit në Korçë, në Korçë. Jepin versione nga më të ndryshme. Njërë thoshin dëgjuam dhe shkonte në Gramozi nga Erseka, njërë thoshin dhe shkonte në Bilishti, nuk me revesh e vërteta. Dhe bas kaq vitesh, në 2010-ën, ne kemi marrë informacion. Informacionin ishin nga më të shumëtët, nga më të ndryshmet. Dikush dha një informacion që them se ishte i sakt, në thanë që ky person bashkjeton me një vajzë na qafzezi Ersekës. Dhe e njojmë, e shkëshua, e shkë nga Erseka, është. Me njërë ne njoftojmë ata qunat e motrës, ata janë të rritur, janë sistemur, janë familjarë, janë në punë. Por çfarë vendi të Greqisë erdhi kjo informacion? Në Pire, në lagje Nikja. Po. Lagje Nikja. Shkojnë këta, interesojnë, e gjenë atë vajzën. Ajo vajzë, mos e marrën për gojë unë, ishte mbase edhe ruaj e Gradi, e pas kishtë janë grua jo vajzë, e martuar disa erë, dhe mbase zdijet se rëthanat e këto. E kapë kjo qënë i motrës, i thotë, e një këtë person të i mos ke bashkjetuar, jo, thotë, na qëmë në unë bashkjetuar, me dika thotë, është nërë luqë, është këte, është atë, sa pretendime. E më honë. E më honë kjo. Që nuk e njifte Gradi. Dhe rindik unë, u kryo një bindje që ishte e vërtet, mbas dy ditës, disa quna, se qishin, shkojnë edhe e dhunojnë. I shqyën, i prishin dhe në shpis. Kësaj vajzë. Kësaj vajzë, njerën në tjetërën. Gërmoj kjo quni motrës, hyri në shpi, dhe hyri me forcë, qëllimisht, duke marrë li operativit lagjes, që të bej pak buj, që të amenin në policik të tregonde të vërtetën. Hyri si me forcë të shpia, më të shikon të një foton e një, e pa mundur. Dhe gjerat e cënë këshu, në 2010-ën, midis të tjera, deli një person, thotë, unë quem Afrim, mos gabojem, Afrim Ferhati. Me këtë person unë kam mundësuar, thotë, në vitin 2001, na Korça, na Bilishti, për në Athin. Dhe unë e njohë shumë mirë, këtë person, thotë, dhe më thoshtës, që unë kam qunat e dajes në Athin. Që përkon, me Geraldo, në gjithë shka. Përkon të gjithë shka. Pra, vini telefonat që pretendoj që ishte Geraldo. Qojti me shoqe, edhe shkon mirë receptorin të fliste, alo i thotë aji, alo mami, në këtë moment se i bjet fikt, në qofë se i mban mend, në studë, i ra me njerë të fikt, linja ra, nga i moment neve nuk kemi marrë asnjë. Por do të përsërisim në këtë moment e pasaportën e Geraldos, pasi mbrëmjen e sotme, po flasim për Geraldon dhe unë e them me zemër, e uroj që ai të jetë shëndoshë mirë dhe të bëhet i gjallë. Faleminderit. Dhe gjë do të japim në këtë moment e pasaportën televizive. Të dashur miq, jemi në kërkim të Geraldo Dautit, aktualisht i bie 35 vjeç, ka lindur në vitin 1984, me lindja Ersek, vend banimi Tiranë. Ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 13 prill të vitit 2001 nga Tirana. Është nisur drejt Greqisë.
Nuk e dim nëse kam mbërritur në shtetin grek, por të paktën informacionet që kam mbërritur në familje dyshohet dhe të paktën pretendojmë që kam mbërritur shëndoshë mirë në Greqi. Kush e ka takuar Geraldo Dautin, kush e nje, kush ka informacion, është i lutur të lidhet me dy numrat tanë të telefonit me emisioni Pa Gjurmë ose të na shkruaj dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Zoti Tomor, përpara se të largohi Geraldo, ka lënë një letër në shtëpi. Shumë mirë the, se thash na është bërë mendje lëmsh. Ai datën në 13 para se të ikte, la një shënim në shtëpi, ne kishim me një dy detyra. Por osi që ai ti kryente, po. Familje, dhe kishte lënë letrën, thoshte se ju jeni në djeni të problemit, thoshte porosin e kanë mbaruar, thoshte i kishim dhe në porosi për të marrë një shkirë me që ishin Bashkët. Dhe disa detyra tjera, dhe me disë tjereve që ishte rëndësishme, thoshte unë nuk po iki me komshint, me filani, po pa iki me një shok tjetër, atyre më së thoni gjë, thosh, më së thoni gjë, që unë po iki me një shok tjetër. Duke qarë që e ka përjetuar, po, momentin që i keni shkuar të shoko dhe i keni kërkuar që mos ta marrin Geraldo me vete në Greqi, a i ka përjetuar të gjithë të situatë? Pa tjetër, dhe atyre më së bërë një presion, thoshte unë po shkoj me një shok tjetër që ju nuk e njifni. Tani desha të shtonja unë midis tyre mbas se është e rëndësishme ose s'është. Gjithçka është e rëndësishme mbas, realisht. Mbas datës kur në njerëzit tan u hap ky lajm se atëre bënte buj, tani shkojnë vin sa lodhen. Bëri buj, një shoku i nipit gruas na thot neve po Geraldin datën 13 unë kam parë thot në zokuizi. Në atë lagje, në aty diku te Mine Peza, thot duke lëvizur në një rrugës pallati dhe më tha do vetë takoj një shok. Dhe i me shoqe mori, mendoj, tha, do shkoj, tha, t'interesojmë se mos dikush aty, pa ditur pallatin, pa ditur rrugën, u fut më jadë rrugit, sa... Kasim për datën 13 prill, po, atë di që ju i kishit parë dhe të rrugë Elbasanit. Mbas një dite, sa e u hap lajmi dhe morën vesh, ta filluan njerëzit të flisin, kush kishë informacion. Shkoja, ju kapi, gruaja, kapi një dy palate me radhë, pyeti, mbas e dinin, se mos kishi kur dhe i shoku i vetë, dhe thoshin që, po, në këtë palat ka ikur e filani. Dhe për të marrë një informacion më të detajuar, askush nuk i dha informacion, se nuk dije se ku do shkonte, në çrrugicë, në shpallat. Dhe kështu mbas nga 2010-ta dhe këte neve nuk kemi marrë informacion, kemi gërmuar në forma kështu të ndryshme, por asjo. Kemi njerëz se kemi të njohur asnjë informacion tjetër se edhe ai vetani në paraqitje të kanë ndryshuar, gjërat kanë ndryshuar, edhe mund të jetë ajo që thoni ju largesa sjell ftoje, sjell po urojmë më të mirë, dëshirojmë vetëm të jetë mirë me shëndet. Të tjera të gjitha do t'i pranojmë. Ja kemi premtuar të gjitha, edhe në burg, sikur të jetë le të jetë. Çdo detyrim duhet, ne jemi prindër dhe i përgjigjemi për çdo detyrim. Për çdo edhe një të keqe të ketë bërë, ajo është fëmia jonë. I lutemi Zotit mos ketë bërë gjë të keqe. Po, megjithatë thash, ajo është fëmia jonë dhe i detyrohemi. I lutemi Zotit ta ketë rojtur Zoti të jetë shëndoshë mirë. E urojmë të gjithë këtë gjë. Ju si baba e njihni mirë djalin tuaj, karakterin e tij. Dhe çfarë dyshoni se mund të ke ndodhur me Geraldon? Ndoshta në momentin që është larguar nga ju, është larguar i mërzitur. Ai Odeta, unë e mia të shtunave ishte pushim në shkolla dhe shtunave ne punonim me orar të shkurtuar në ndërmarrje, e mia në punë private. E mia qëllimi ishte që të krijonte dashuri për punën. Edhe jepja një 2000 lekë ose 5000 lekë, i thoshte u lodhe tani shko, bli diçka. Prishte 1000 lekë të tjera ti vinde në shqip. E shikoj një kishë dashurinë dhe konceptin e lekut dhe të punës. Mirë po kamerak, mosha, zia si e shtrejtuar dhe ku ka renë të shoqërinë që... Ka qenë adoleshent. Adoleshent. Momenti që u largua nga shtëpia. E kuptoj qartë. Nuk ka prindë që të shaj fëmijin, po me gjithë ta ju ishte i veçantë. I thoshtë të motrës nuk hapte liber. Vinde në shkollë, i thoshtë të motrës, po të vdikja gjithë ditë në bi liber. A ju mërë të 8-9 në shkollë. Pa hapur asin liber. 8-9. Ka qenë një nxënës. Për këtë na erdhi shumë keq. Do të kishim mbaruar një shkollë, ne ja falem të gjitha, tani se mbaruar. Keni menduar ndonjëherë se keni gabuar me Geraldon? Patjetër, kemi kërkuar më tepër se ç'duhej. Këtë e kemi thënë disa herë. Ndoshta kjo e ka bërë që të largohet dhe mos ta kthej më kokën pas. E kemi mbajtur në trysni. E kemi mbajtur se ishte i vetëm, se kemi qenë shembull atje ku ishim edhe këtu ku jemi. Edhe në punë, edhe në ambientet e lagjes. Dhe si çdo. Është e vërtet. Si çdo familje. Po aman shembull po them, shembull. Neve ngritëm katin e parë të shtëpisë dhe pa pllaka mendoj ato vite. Unë kthesha në punë me qese si çdo prind, më thoshim me shoqë mos hajo kaq lekë se duhet të kompletojmë shtëpinë. Jo, thosha unë të rritem fëmijët kanë shëndetin një herë dhe çdo gjë do sistemoj të sakrifikuar. Do vej në vend të vet, si çdo familje, si çdo prind. Mirpo,
Nuk i edhin faj sa të mosh kishte që të themi, pse na i beri kështu, nuk e themi, nuk e themi. Do flasim me psikologen, si ajo ka dëgjuar intervistën tonë. Florinda, e dëgjuat këtë histori, humbje në Geraldo, si bie ti 35 vjeç, e dëgjuat dhe pyeti që para babait. Ka gabuar, e pranoi. Në fakt, ndoshta Maria e bën këtë 35 vjeçar mos ta kthej më kokën më pas. Në fakt, dita duke marrë, duke sqaruar dëmëtën situatën, në themel duket një familje që është e përkushtuar, një familje e mbledhur, një familje që përkushtohet fëmijëve të vetë, por dhe një familje ardhur nga Ersej, ka ardhur në qytetin e Tiranës, në një vënd që është mbi populuar, në një vënd që një krye qytet, por dhe njerëzit dhe ndikimi nga njerëzit ndikon shumë dhe njetën tonë të përdiqme. Dhe Geraldi, duke që një nxënës shëmbullor me dhjeta se shprehu jati, por dhe vajza e ti, është ndikuar dhe nga shoqëria në shkollë. Gjë e parë që ka ndikuar te Geraldi ishte kjo gjë, një formë të bullizmit, ku e kemi dhe sot në ditët e sotme, ndikohen dhe fëmija do të përshtatet me atë formë shoqërie që shoqëria e kërkon. Dhe ai në këtë mënyrë ka rënë nga mësimet, është donte të largonte dhe është larguar, prindit ka menduar që të largohet edhe një herë nga shkolla dhe të gjitha këto kanë bërë një rënje emocionale tek fëmia. Dhe duket tek letra që ai ka lënë në familje, që nuk po largohet me shokët, me fëmijët, por me një person që ju nuk e njihni. Pasi ka përjetuar momenti që nëna ka shkuar te shoku dhe i është lutur që mos ta merrni Geraldon drejt Greqisë, pasi ka qenë nën. Donde më të mirën e mundshme për djalin e saj. Okej, tek letra shikoj dy gjëra shumë të rëndësishme. Letra shikoj përkushtimin, dashurinë që i ka dhënë prindi fëmijës, rregullat që i ka mësuar prindi fëmijës dhe zbatimin nga ana e fëmijës për tek familja. Domethënë, shkruante që kam respektuar atë që ju më bët që të qengjin, më ai sa mora vesh që në ditët e Pashkët dhe nuk kam ikur me atë që ju donit ose me atë që ju më tha që nuk mos shkoja, por kam ikur me dikë tjetër. Pra, ai zbatonte këshillat e familjes të tijatit, por dhe dashuria e tij për të ikur për një vend akoma më mirë se qyteti ku jetonte dhe është dhe mosha adoleshencës që nganjëherë ndikon tepër tek marrëdhënia e familjes. Dhe ndikon shumë dhe sot i bie 35 vjeç. Ju falenderoj Florinda. Faleminderit. Zoti Tomor, ke një mesazh mbrëmjen e sotme pasi nuk do ta mbyll me mesazhin tuaj, por do ta mbyll me pasaportën televizive të Geraldos, pasi është e rëndësishme që të mbledhim informacione për djalin tuaj. Një mesazh ku ti drejtohesh, nëse ai vërtet të shëndoshë mirë, na ndjek, tashmë jemi në kanalin në YouTube, në kanalin e Reports TV, ndiqemi kudo nga emigrantët. Ju çfarë do i thoshit Geraldos? O deta shumë mirë e thënë. Unë, si Geraldit edhe shumë prindrëve, u bëj apel që duhet të jemi më të kujdesshëm, se këtu është piknisja më të kujdesshëm, me kërkesën e llogarisë, të moshës adoleshente. Geraldit unë i bëj thirrje dhe i lutem Zotit të jetë shëndoshë mirë, i uroj gjithë mirat atje ku të jetë. I bëj thirrje që të bëj një telefonat, të japi një informacion dhe le të rijë sa të dojë dhe si të dojë. Ai e di që kush jemi ne, familje tia, dhe që s'kemi nevojë sot, jo për ndihmën e tia, ne kemi nevojë për atë si fëmijë, si evlat, si ta kisha në krah unë edhe ema, edhe e motra, ta ketë në krah. Çdo gjë është bosh në vendi tia, çdo gjë është bosh, edhe në tavolinë e bukës, edhe në krevati, edhe në... Dëshiroj të na dëgjojë, lutë Zotit na dëgjojë, dhe kush e njef, i lutem, i përgjërojmë, të na japë informacion, të mendoj si për vetën e vetë, si për familjen e vetë, si për prindrit e vetë. Uroj dhe kam shumë besim të emigrantët të cilët në ndihmojnë vazhdimisht. Të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Për herë të parë e prezentuam historinë e djalit tuaj në ditën e vijim, do japim pasaportën e ti, të gjitha informacionet, do të ja kalojmë dhe juve. Uroj të zbarim të vërtet, të arrim në gjurmët e Geraldos. Ju falenderit. Të falenderoj të morë për besimin që keni tek emisioni jonë. Por, për para se ta mbyllu, ta japim dhe njerë pasaportën televizive të Geraldos, pasi mbrëmjen e sot me jemi në kërkim të këti 35 vjeçari të dashumish që është larguar nga shtëpia në 13 prill të vitit 2001.
nga Tirana drejt Greqis. Si pas informacioneve, dyshohet se Geraldo ka mbritur shëndoshe mirë në shtetin grek. Kush ka informacion, kush e ka parë, kush e ka takuar, kush ka udhëtuar me Geraldo në prill të vitit 2001 në drejtim të Greqis, është i lutur të lidhet me emisionin Pa Gjurmë të na japi një informacion, qoftë dhe anonim, ose të na shkruaj dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Të dashur miq, kemi ardhur në fund dhe për mbrëmjen e sotme, bashkë do takohemi nesër, deri atëherë natën e mirë.